Shumë pak pas përfundimit të procesit zgjedhor të lokaleve të 14 majt vjen edhe viktima e parë politike e këtij procesi, dorëheqja e zotit Ali Bejaj, personit që mbajti edhe logon edhe vulën e Partisë Demokratike dhe që për asnjë çast nuk utrohej nga ideja se i vetëm do të fitonte ose sipas tij do të mbeste mbi ujë. Hap tashmë shumë çështje të cilat ja vlen të analizohen. Termi dorëheqje, vazhdimësia e Partisë Demokratike tashmë jo vetëm e përçar, por pas një orientim nga pala e asaj që ne quajtëm e vulës. Kërkesa për analizë nga krau i Sali Berishës dhe mënyra se si kjo parti do të fokusohej kanë të gjitha pikpyetjet dhe përgjigjet e merituara pikërisht tani pas procesit të këtyre zgjedhjeve që prodhuan një panoramë kaq çuditshme. Me analistin Afrim Krasniqi do të bisedojmë pikërisht për këtë çështje përmes lidhjes Skype. Zoti Krasniqi, mirëseerdhët. Atëherë, doja në fakt në këto 48 orë ka pasur shumë analiza për humbjen katastrofike të opozitës, por do doja këndvështrimin tuaj faktorët që çuan pikërisht në humbjen e opozitës 14 maj e pasqyron realitetin dhe a u braktis opozita nga votuesit e saj. Së pari ka qenë një rezultat i pritshëm. Ne kemi pasur rast të ta diskutojmë edhe në studio aty dhe pak a shumë të gjithë kemi ditur rezultatin e votimit. Surprizë kanë qenë bashkitë saktuara, ku diferenca ka qenë shumë e thelluar. Ky është një sistem majoritar votimi, dhe në sistem majoritar fiton kandidati me një vot më shumë. Disa bashkitë vogla janë humbur për shkak të përçarjes së dy grupeve kryesore të opozitës, por argumentet kryesore dhe faktorët kryesorë janë shumë më madhore sa kaq. Së pari opozita nuk ishte unike, as me kandidat, as me struktur, as me komisioner, as me pushat elektoral, as me mesaj elektoral. Së dyti, grupi më i madh opozitës nuk ndodhej flet në votimit, si identitet, por u detyrua të regjistrohet përmes LSI-s, ndërkohë që ky grup drejtohet nga individi cili shumicën e pushatës elektorale investoi kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kundër partnerëve ndërkombëtar, duke paraqitur atë që quhet agenda personale mbi agendën kombëtare dhe nevoja që ka publiku shqiptar. Së treti, liderit politik të opozitës dhe bashkëpunëtorët e tyre i përkasin një periudhë të kaluar historisë Shqipërisë. Ata janë konsumuar me pushtet, janë konsumuar me politik, nuk arrin dot të përcjellin një mesazh të ri dhe një frymë shpresë tek brezi i shqiptarë dhe qytetarët e shumë që janë jo votues të kësaj qeverie. Dhe së katërti, një qeveri e korruptuar ndihet komode dhe fiton kur ka dhe një opozitë gjysmë korruptuar ose të korruptuar. Dhe rasti tipik është në Shqipëri. Praktikisht opozita në atë çfarë përfaqëson është pjesë e sistemit, pjesë e sistemit korruptiv, pjesë e klientelës, pjesë e mënyrës se si emërohen kandidatët dhe bëhet pushata elektorale dhe pjesë e një agjende e cila nuk përputhet me agjendën që ka nevojë dëgjojnë qytetarë shqiptar dhe ka nevojë të ketë Shqipëria. Zoti Krasniqi, ka surprizuar jo pak pra rënja e bastioneve të djatha të djathave pra të opozitës. Si e shikoni rezultatin e Shkodrës, apo të Kamzës, Tropojës, Vaudejës, apo edhe Devollit? Kanë specifika të ndryshme se cila për këtyre zonave. Shkodra mund të konsiderohet një bastion, po le të kujtojmë që në dy zgjedhjet parlamentare, partia Salisë dhe të Majtët, nëse llogarisim zotin Agroncela dhe Tom Doshi si pjesë të Majtës, praktikisht partia Salisë ka pas numër më të madh mandate se sa opozita, kështu që ka qenë një akt i paralajmëruar. Atje dështoi pjesa e PD-s, ai që drejtonte Shkodrën, duke konsideruar si zonë që i përket përgjithsisht atyre, por nga ana tjetër vepruan edhe elementë të tjerë, të cilët siç po konstatohen edhe nga një numër faktësh, janë element informal. Fakti që partia klienteliste, më madhe klienteliste Shqipërisë, konsiderohet sukses i këtyre zgjedhjeve dhe ka pasur suksesin kryesor në periferitë e Shkodrës, do thotë që vlerja votës, trafiku i votave, trafiku i influencave ka ndikuar jashtëzakonisht shumë. Po unë nuk mendoj përsëri që kjo përbën ndryshimin drastik. Ndryshimi më i madh ka ndodhur nga stepja dhe refuzimi i një pjesë të madhe të votuesve të djathtë marrin pjesën në votim me atë që quhet oferta kryesore politike e opozitës. Dhe së dyti, për shkak të një klime zgjedhore pesimiste dhe një mesazhi që nuk shkonte me nevoja që kishin votuesit e djathtë për dëgjuar. Nëse ne marrim pushatën elektorale, nuk u diskutua me për asnjë nga platforma se si mund të rimëkëmbet Shqipëria, por pati akuza personale, retorik personale dhe premtime nominale të liderëve politikë, të cilët janë provuar disa herë në Shqipëri dhe nuk arritën dot të lloj mesazhesh, të lloj pushatës dhe këta lloj liderish
të arrin të bashkojnë votusit kundër Zotit Rama dhe sjellin pastaj një prurje të madhe të kandidatëve të votave për kandidatët e sill prej tyre përmes sistemit primarëve. Edhe në bashkitë vogla që ju përmendi, në fakt në secilin prej tyre janë të njëjtit individ që kandidojnë prej 10 vitesh ose më shumë. Donë ka një mungesë respekti të opozitës për votusit e saj dhe për zonat Bastion. Partia Socialiste ndryshoi edhe kryetarët e bashkive në zona Bastione si Vlora për shembull. Apo qytete tjera, Durrës ka ndryshuar 5 herë kandidatët. Në Dibër, ku pati 5 zgjedhje gjatë viteve të fundit, janë ndryshuar 5 kandidatë të ndryshëm. Do të thotë Partia Socialiste ka eksperimentuar praktikisht me kandidatë, gjë që opozita nuk e ka bërë. Edhe në rastin e Kamzës, që mund të konsideroj një bashki e djathtë dhe modeli më afër Tiranës, duhet kishte kandidat drejtim dhe një frymë moderne e cila ishte inspiruese për bashkitë e tjera. Nëse ti konkuron me policë, dhe pala tjetër me policë, fiton pala që ka pushtetin, sepse ajo ka burime të tjera mbështetëse. Le të kalojmë te analiza e ditës. Në fakt, këto 48 orë ka pasur zëra pro dhe kundër për ndryshimin e leadershipit, më saktësisht Partisë Demokratike. Ka pasur zëra si Jorida Tabaku, e cila ka deklaruar deputetja pra që mos reflektimi i PD-s mund të jetë një bumerang elektoral, fshehja pas alibive s'na bën fitues. Por edhe antari kryesisë Aldo Bunçi nga ana tjetër ka thënë që 40% e votave që ka marrë pra opozita është një gjë e mirë, pasi është më e mirë se sa pozita të fitonte 61 bashki dhe ne do të jemi aty pra me antarët e Këshillit Bashkiak. Dorëheqja si akt. Sali Berisha të paktën në këto 48 orë nuk pranon të japi dorëheqjen pasi thotë se zgjedhjet u vodhën, por sot ka pranuar se do të zbatoj rregullin që ka miratuar ai pra për vot besimi në Këshillin Kombëtar. Nga ana tjetër Ali Beja ka dhënë dorëheqje. Cili është komenti juaj? Mendoj që janë zhvillime krejt të ndryshme. Së pari, asnjëra nga palet nuk ka pranuar përgjegjësinë e tyre dhe atë që quhet rolin e leadershipit që do të ketë një grupim politik në zgjedhje. As zoti Berisha nuk ka pranuar përgjegjësi dhe as zoti Ali Beja në deklaratën e dorëheqjes që nuk pranoi përgjegjësi. Ai e paraqiti këtë si një akt rutinor sipas vendimit të kryesisë vitit kaluar. Duhet të kujtojmë që partia që drejton zoti Ali Beja ka arritur rezultat katastrofik në gjitha qendrat kryesore urbane të Shqipërisë dhe ka dalë praktikisht nga harta konkurruese e partive politike në Shqipëri. Dhe pavarësisht se ajo trashëgon atë që quhet linja zyrtare e partisë, pryma dhe ekipi që përbën të parti nuk arriti ta përcjellë të prym. Dhe si e tillë nuk mjafton me një dorëheqje teknike. Aty duhet të kemi reformatim të plotë dhe rishikim të plotë pozicionit tyre në politikë dhe pastaj në kontekstin opozitës. Kurse fraksioni që drejtohet nga zoti Berisha, gjithnjë më shumë po i ngjason partisë së zotit Berisha dhe jo një partie politike. Nuk më thuash do bëjmë analizën, kur me konferencë shtypi praktikisht e bëri analizën. Dhe një nga arsyet madhore që shqiptarët kanë votuar kundër ose kanë opozuar marrin pjesë votime është pikërisht element që lidhen me vetë figurën kryesore drejtuese. Dhe në vend që ti marr përgjegjësi, tregohet lider politik që mendon për qytetarët, mendon për opozitën, mendon për vendin, duket se ka qenë rrugë më shkurtër, dhe secila palë ka ndërtuar atë që quhet, po themi, kështjellën e vetë politike dhe duan ta ruajnë sepse është edhe burim fitimi, është imunitet publik, është status publik, sjell përfitime të mëdha dhe mbijeton politik. Kështu që nuk shohim një sjellje të ndryshme dhe duket sikur palët nuk e kanë marrë mesazhin që praktikisht i dërguan qytetarët me votën e tyre, me skepticizmin e tyre apo me refuzimin për të marrë pjesë në aktivitetet e tyre dhe pastaj në votim për kandidatët e tyre. Sipas mendimit tuaj, sipas parashikimit tuaj, do ta marri vot besimin zoti Sali Berisha në Këshillin Kombëtar? Në Partinë Demokratike do ishte shumë e vështirë për të marrë një vot besim. Ato çfarë ne shohim sot nuk janë Partinë Demokratike, këto janë grupe militante që as nuk kanë votim, as nuk kanë konkurrencë, nuk kanë debat hapur, as nuk aplikojnë asnjë elementet e demokracisë me të cilat është krijuar Partia Demokratike. Kryesëti tila nuk ka vlerë as akti formal, as mënyra si se realizohet, as rezultati votimit. E gjitha e procedurën gjasën, njëtës procedurë që bëri Toma me shokët e ti në periferit e Shkodrës. Kështu që nëse Partia Demokratike do të aplikoj standardet tjera dhe të tregoj që është demokratike, ka mekanizma klasik se si veprohet një parti. Dhe rregulli nr. 1 në demokraci është ku një leadership dështon, a i mban përgjegjësi dhe largohet, dhe jo largohet numerikisht, por krijohet një prym, një debat, një periudhë kalimtare,
ku një grupi të caktuar me përgjegjësi dhe hap një debat kombëtar se çfarë do ndodhë me opozitën gjatë vitit të ardhshëm dhe gjatë dekadës të ardhshme. Partia Demokratike, dy fraksionet po refuzojnë këtë lloj mesazhi, po refuzojnë këtë lloj zhvillimi dhe si tillë, praktikisht ata rrezikojnë që ti, po themi, jo vetëm kenë përfaqësim minimal politik, por të diskreditojnë shpresat e opozitës dhe gjithë ata që besojnë se Shqipëria mund të bëhet shumë e mirë, sesa Shqipëria e Edi Ramës apo Shqipëria e Sali Berishës, Ali Bejet apo Ilir Metës. Edhe nëse shohim statistikat, akuzat që përmenden që kush kritikon opozitën i shërben qeverisë, treguan që janë të shtuara për shkak se Partia Socialiste në 30 zgjedhje ka marrë njëti numër votash. Do të thotë ajo ka krijuar një mekanizëm elektoral dhe mban në mënyrë hermetike atë mekanizëm elektoral. Dhe gjithçka çfarë sjell raportet e ndryshimit votave është se si sillet opozita. Jo për të krijuar njëtin mekanizëm elektoral, por për të krijuar frymë. Në vitin 92 fryma ndryshoi Shqipërinë, në vitin 95 fryma ndryshoi Shqipërinë. Leadershipi i ri ndryshoi Shqipërinë dhe strategjia e re ndryshoi Shqipërinë. Aleanca me Perëndimin ndryshoi Shqipërinë. Të gjitha elementë që i mungojnë kësaj lloj opozite, këtij lloj leadershipi dhe këtyre lloj selive që flasin në emër të opozitës. Opozita pësoj një humbje dërmuese në garën për kryetarët e bashkive, por akoma më dërmuese ishte për antarët e këshillit bashkiak. Mirë po, duke vretur, duke analizuar pra, duket se për shembull në kryeqytet më shumë antar në këshillin bashkiak ka Partia e Lirisë sesa rrithemelimi, le ta quajmë. A e arriti Ilir Meta dhe e përdori atë që donte? Mendoj që lëvizja e zotit Meta ishte kurzuar dhe ai përfitoi nga situata. Përfitimi më madh nuk janë disa mandate këshilltare, sepse në fund fare me ato raporte nuk kanë vlerë fare të thjesht këshilltarit Tiranës dhe as madje për të thjesht grupeve të copëzuara të opozitës. Por përfitimi më i madh i zotit Meta është se arriti ta bindë grupin më të madh të Partisë Demokratike të futet në siglën e tij. Çfarë do thotë, ai do jetë subjekti që do përfitoj financat elektorale, do fitoj beneficet që vijnë për shkak të votës dhe i sërët elementesh të tjerë që lidhen me shtrirjen kombëtare. Ky është përfitimi më i madh dhe me kosto minimale, pa harxhuar asgjë. Ndërkohë që LSI ja praktikisht dega Shkodrës i bëri një shërbim të madh qeverisë, duke i adresuar gjitha votat e saj në funksion qeverisë apo dhe degë tjera. Kështu që dhe LSI-ja do duhet të kishte sot një ditë reflektimi. Nëse do vazhdoj të jetë ai parti e një individi dhe të trashëguar brenda familjes, apo do jetë një parti e tipit socialdemokrat, apo moderatore e hapur për aleanca dhe ja të ndryshoj. Edhe partitë e tjera të opozitës duhet të kenë njëjtin reflektim. Asnjë nga liderët e partive të vogla të opozitës nuk pati sukses në këtë zgjedhje. Dhe si tillë të gjithë duhet të reflektojnë dhe jo përmes konferenca shtypi, por përmes atyre akteve që veprojnë një parti, duke u mbledhur strukturat, duke marrë vendime dhe duke dhënë peshë grupit parlamentar. Unë kam parë sot për shembull disa deputet që edhe të grupeve të ndryshme të opozitës që japin konkluzione ose nëpër statuse rrjete sociale apo në media, në ekranet televizive. Detyra dhe përgjegjësia kryesore e deputetit është të mbledhin kolegët, grupin parlamentar dhe të diskutojnë të gjitha aktet politike dhe të marrin vendime politike që lidhen edhe me veten e tyre, me mandatin e tyre dhe me tarmen e tyre politike. Nëse nuk e bëjnë këtë gjë, ata thjesht po kërkojnë vlerësin e rradhës dhe liderin e rradhës për të futur përsëri në listë elektorale me mandat të dhuruar dhe jo me mandat merituar. Zotë Kastiqi, kam një pyetje të fundit. A ka kohë të mjaftueshme e djathta shqiptare që të riorganizohet në mënyrë që zgjedhjet e ardhshme të mos jenë asgjësuese për të? Nëse ka frymë, nëse ka vullnet dhe nëse ka dëshirë për të reformuar opozitën dhe për të bërë alternativë, unë jam i bindur që për 6 muaj një leadership tranzicioni, që të japte, po themi, hapësirë dhe mundësi një gare dhe një debati të madh publik me një formim tërësor strukturave dhe programit dhe të raporteve identitare që lidhen me këtë parti, 6 muaj do ishin mjaftueshëm për të rikthyer përsëri si parti funksionale, si forcë funksionale në shërbim të zgjedhjeve tashmë parlamentare. Shqipëria është një vend i vogël, ne pamë që 1.3 milion veta kanë votuar. 1.3 milion veta praktikisht i takon që nëse bën një fushatë reale dhe nëse bën një parti të hapur dhe funksionale, mund t'i takosh spaku 5 herë gjatë 2 viteve të ardhshme të mjaftueshme këtë për të krijuar besimin tek elektorati dhe për të krijuar një lloj imazhi publik që ka një forcë më të mirë, më të aftë, më të pakorruptuar, më reformatore se sa qeveria aktuale e cila fatkeqësisht
nuk po drejton Shqipërinë, është konsumuar në pushtet, është thellësisht të korruptuar dhe investimi më i madh i qeverisë aktuale është pikërisht kjo opozit. Zoti Krasniqi, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit orës 19 në 2 CNN. Faleminderit.